Atëre, trupi gjykuës pas përfundimit të shërtimit gjyqësor ndaj akuzuarës Iqbal Ahudutit me shënime personale se në shkresat e lëndës e akuzuar si pas akuzës së prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës me shenjën PP së numër 01-2020 të datës 30-2020 për vepër penale shtytje për kryerjen e veprave terroriste nga leni 134 të kodit penal të Republikës së Kosovës pas shërtimit, analizimit dhe klasimit të gjitha provave një nga një dhe të gjitha së bashku, edhe pas qëllimit dhe votimit unanimisht konform nënëve 357 paragrafi 2, 359 paragrafi 1 dhe 2 dhe nënë 364 paragrafi 1.1.3 të kodit procedurës penale të Republikës së Kosovës në emër të popullit shpall këtë aktgjykim. E akuzuar Iqbal Ahuduti, e akuzuar se ka kryer vepra penale shtytje për kryerjen e veprave terroriste nga nënë 134 të kodit penal të Republikës së Kosovës lirohet nga akuza. Në kuptim të nënit 364 paragrafi 1.1.3 të kodit penal të kodit procedurës penale të Republikës së Kosovës, për shkak se nuk është provuar se njëta ka kryer vepra penale për të cilën akuzohet. Shfrytëzimet e procedurës bien mbi barrën e mjeteve buxhetore të kësaj gjykate. Palët e pakënaqura kanë të drejtë ushtrimin e ankesës kundër këtij aktgjykimi në afati ligjor prej 15 ditësh nga momenti kur ta pranojnë në formë të shkruar dhe me arsyetim të zëruar. Ndamtuar në këtë rast nuk ka pasur, me kaq përfundoj. Faleminderit. Mirupafshim. Në afati ligjor do të pranojmë aktgjykimin në formë të shkruar. Faleminderit. Faleminderit për drejtësinë.